Paktitën e sotme është dhënë masa e sigurisë, shtrimi i detyrueshëm i përkohshëm në një spital psikiatrik për 20 vjeçarin i cili akuzohet për rrëmbim ose për mbajtjen peng të personit parashikuar nga neni 109 paragrafi 2. Në fakt 20 vjeçari akuzohet se në datën 22 maj në orën 21:15 minuta të mbrëmjes në lagje numër 17 të qytetit të Korçës ka tentuar të rrëmbej një vajzë 4 vjeçare e cila ka qenë e shoqëruar nga nëna e saj. E gjithë ngjarja në fakt ka ndodhur shumë pranë pallatit ku 4 vjeçaria banon, teksa rrëmbyesi i është afruar dhe ka tentuar që ta shkëpuz vajzën nga duart e nënës. Ngjarja ka ndodhur në prezencë të banorëve të lagjes, të cilët menjëherë kanë vrapuar pas rrëmbyesit dhe kanë mundur të shpëtojnë vajzën 4 vjeçare. Shumë rastësisht në këtë moment ka kaluar edhe një furgon i policisë, të cilët menjëherë pas sinjalizimit të rastit kanë arrestuar 20 vjeçarin Paulo Velku, si autor i dyshuar i kësaj ngjarje, por gjithashtu kanë shoqëruar edhe personat e tjerë që kanë qenë në fakt banorët e lagjes, duke qenë se ata kanë parë të gjithë ngjarjen për të sqaruar edhe mëtej rrethanat e kësaj ngjarje që në fakt në datën 22 maj tronditi jo vetëm lagje numër 17 të qytetit të Korçës, por të gjithë qytetin e Korçës. Ne në fakt më njëherë pasi kemi marrë vesh ngjarjen, kemi mundur të shkojmë edhe tek banesa e vajzës, por ka qenë nëna e saj e cila nuk ka zgjedhur të flasë, me gjitha të kemi mundur të komunikojmë me një prej djemve të cilet kanë shpëtuar vajzën 4 vjeçare nga duart e rrëmbyesit 20 vjeçar, i cili ende në fakt nuk dihet se cila ka qenë arsyeja që ai ka ndërmarr një veprim të tillë. Po kjo nuk është zbardhur as gjatë ditës së sotme, nuk ka folur ai për organet? Çfarë i ka thënë mendja? Për çfarë arsye ka bërë këtë? Çfarë ka thënë sot ose si është përfaqësuar në gjykatë? A i dane në fakt ende nuk e kemi një komunikim zyrtar, se si është shprehur sot 20 vjeçari për para gjykatës të Korçës, jemi ende në pritje të një komunikimin të tillë. Thjesht ajo çfarë dim është se masa e sigurisë që është ndërmarrë sot për 20 vjeçarin është pikërisht shtrimi i tij i detyrueshëm në një spital psikiatrik. Në fakt duhet të thënë se personat të cilët vuajnë nga problemet e shëndetit mendor në qytetin e Korçës jo pak herë janë bërë autor të ngjarjeve të rënda. Më duhet u kujtoj këtu ngjarjen e ndodhur ka qenë pikërisht vrasja e ndodhur në datën 28 janar të vitit 2020, gjithashtu një tjetër vrasje e ndodhur në muajin prill të vitit 2020 në qytetin e Korçës, por edhe një plagosje ku është plagosur në fakt një efektiv i policisë dhe të tre autorët e këtyre ngjarjeve të rënda janë pikërisht persona të cilët vuajnë nga problemet të shëndetit mendor. Kështu që është bërë jo pak herë problem persona të tillë të cilët janë autor të këtyre ngjarjeve të rënda në qytetin juglindor. E kuptoj, po familjarët kanë thënë diçka ose si e kanë justifikuar këtë sjellje të 20 vjeçarit përveç fakti që kanë shpëtuar nga dënimi duke qenë se ndoshta do kanë dëshmuar, do kanë treguar për situatën e tij, pra psikologjike, problemet me të cilat ai vuan. A i da në fakt nuk kemi mundur të flasim edhe nuk kemi mundur të kontaktojmë me të afërmit e 20 vjeçarit, por ajo çfarë e citova edhe më lartë, është pikërisht komunikimi që ne kemi pasur vetëm me personin, djali 20 vjeçar, i cili në fakt ka mundur të shpëtoj vajzën 4 vjeçare. Ndërsa nga vetë nëna e vajzës, ajo vetë nuk ka pranuar që të flasi për para kamerave, por edhe pas kamerave e ka refuzuar një komunikim me mediat. E vetë mja gjë që ka thënë, është se sigurisht që ajo ndihet e rënduar psikologi logjikisht, jo vetëm nëna, por edhe vajza 4 vjeçare, e cila në fakt ka përjetuar të gjitha të skenët të tmerrshme në datën 22 maj në orën 21:15 minuta. Faleminderit Gladiola për gjithë asollën në vëmendje. Është lajm i mirë në fakt që të paktën nuk ka patur pasoja. Faleminderit ju. Ka qenë e panjohur në fakt se çfarë mund të ndodhte. Megjithatë, e lëm pas